Ai, po dhe një figure shuar e artit modern, ashtu si që kam lirësuar shumë artdashës bashkëpunëtor të regjisorit tashmë të ndjerë Bekim Lumit. Një lajmë që nga ka tërëndit gjatë ditës së djeshmën dhe akoma nuk po mund pajtohemi. Gjithsesi, ne do të vazhdojmë atëj bisedën që të ne kemi planifikuar në kuadrë të emisionit të sotëm të mëngjesit. Unë sot do të flasim me Moza Emirin, një vajzë nga Prishtina, mësuese jogës, psikologe dhe life coach, për çfarë ajo edhe ka përfunduar shkollimin për një vit të plot akademik, që do të thot life coach, udhëzues i jetës, është drejtimi i ri në rajone që në fakt nën kupton rrugën drejt vetëpërmirësimit dhe zhvillimit të brendshëm, që na transferon nga gjendja e dëshpërimit në gjendje inspirimi. Një gjë shumë interesante për cilën do të na flasim Moza tani. Moza, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në studion. Mirëmëngjes, mirëvjet, faleminderit për pjesën. Un arrita jap një përkufizim nësaj të asaj që kam hulumtu pakës për life coach edhe atë që juve ju ka shtyrë të mirini me këtë drejtim. Por para prakisht në njëftoni se nga ju si profesionistit ashe kësaj fushe me një definicion më të plot dhe më të kapshëm për gjithatë që përna ndjekin, qëfar është life coach dhe pse përdoret, kam dëgju që përdoret edhe nga njerës të jetë sukses shumë në botë? Life coach është një fushë e ri, është një bisede strukturuar që bëhet mes dy individve ose më shumë për një qëllim caktum cilin e ka klienti. Është një fushë e re cila ka marrë hov në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pikësëpari, pastaj ka vazhduar në Evropë për arsye të rezultateve të shpejta pozitive cilat i arrin individi. Për dallim prej këshillimit ose terapisë psikologjike, life coaching e ka idenë që fokusohet në ato ku është individi edhe ku do të shku. Domethënë nuk fokusohet në të shkuarën, edhe në bazë të eksperiencave të kaluara, nuk mundohet me gjetë zgjidhje, mirë po mundohet me e vetëdijesu klientin nga është dhe ku dëshiron të shkoj, qëfar qëllime ka në jetë, vetëvlerësime, vetëbesime, nëse ka ndonjë probleme vetën të cilën nuk ka arrit me e trajtun dhe të kaluarën, ose bindjet me indru, vlerat e ti si individ, gjitha këtu nga bëjnë një veçanje shumë individuale, të cilat jemi shumë unik në karakterin ton, edhe se cili funksionojmë ndryshe, ndërsa me anë të life coaching, një individ mundet me zbulu ma shumë për vetën dhe me i arrit ato qëllime cilat a i ka mendu. Me sa kuptum, përdalim prej psikolog që e bën një pun duke hulumtu të kaluarën, life coach koncentruat në të tashmën edhe atë për të ardhmen që parë dëshiron të arjetë. So ashtë vështirë, Moza, të realizohen seancat të tila, apo të realizohet kjo loj metodologjie për të arritur klienti qëllimin që ka për jetën e vetë dhe për të ardhmen e vetë? Po, është një ide dhe cilin e përmendi shpesh nëse nuk dosh me e punësu një trajner të jetës, nëse nuk dëshiron me ndryshu, nëse nuk je i gatshëm me marrë veprime, edhe nëse nuk je i përgjegjshëm për kohën cilën ka me mbaj terapia dhe me marrë, me ndajt mbrapa vetit. Njëtë në kohë dhe nëse nuk je me qeni sinqert me mu edhe me vetën. Në më dhënë këtu e në tri arsye, do se kuatër cilë ati nuk ka nevoj me e punësu një trajner të jetës, nëse nuk dënë me i përmbush këtu. Êshtë shumë e letë, në momentin që një individ ka vendos me ndryshu vetën edhe ka marrë hapin e parë me më telefonu ose me më kontaktu mu për me ndryshu ato që ka aj po dënë ose me mbri ato që po dënë jetë, është shumë e letë. Dhe gjithë e dim saksir që ka po dojmë, mirë po është shumë fështir me i vendos ato në fjallë dhe me bosit diçka ma specifike. Realiteti aty ku jemi ne që tash, dim shumë mirë me artikulu. Këto janë sekrete, apo ka dhe sekrete tjera të vogla për mes të cilave ne mund të arrim që të realizojmë ëndra tona për mes trajnerit? Po, nuk ka sekrete, ato sekrete dhe kemi gjithë se cilin vete. Se cili prej nesh e ka zgjidhjen ose e ka armën e vetë për me arrit ato që ka dënë jetë. Se cili e kemi synimin tonë. Është si kur kemi qenë të vegjëllë, kemi pas diçka që kemi qenë shumë pasionant, mirë po pas një kohë duke u rritë me aktivitetet tonë aditore, kemi haruat flokën tonë brenda shpirtit, se qka është diçka që me të vërtit nga ka pëlqy. Mirë po kemi vendosë me ndjek gjara tira ma si përfaqësore. Ndërsa live coaching, me anë të live coaching, mundet me uarit ajo. Sekreti vetë mundet me qenë dështat të këpytja, edhe sinceriteti, në gjësa lojt pytjeve cilat bohen, me anë të cilat individi reflektën vetje, dhe mundet me indimu shumë vete, se për ndryshën me një terapi, unë nuk o që supozoj ose jap këshila. E vetëmi, i klienti e ka ndurë gjithë situatën. E të rakje bëhet vetëm me bashkë bisedim, pyetje, përgjigje që mërë nga klienti? Po, bëhet vetëm me anë të bashkë bisedimit, mundet mu
më bo një me një, mundet më bo në antë telefonit në të njëtën ko. Edhe, më thua e Mimoza, si po të ngëllon kjo fushë e rete në Kosovë, me që ju jeni e para, konsideroj që keni përfundua dhe shkullimin për Life Coach, edhe po e aplikoni këtu në Kosovë? Po, ka shumë interesim, spari me e di qka është, që po më pëlqen njëtën kosë, në e kom pas në fillim këtë pytje se nuk e kom di qka është, mirë po momentin që e kom përjetu një Life Coach session 2-3, e kom vrit fuqin e madhe dhe përvojnë e mrekullushme cilën ta jep. Teknik ka interesim, spari është ajo qka është, me njerë vjena, oki, po du në marë të te. Me zbulu se nuk është diçka që ka me të silë vetëm anë pozitive, nuk ka anë negative. Momentin që një bisede, trajnimi të jetës e ka një anë negative ndërprehet. është vetëm diçka, është vetëm pozitive, është me zbulu karakteristika të rëndësishme të karakterit tëndë, personalitetit tëndë. Po duhe dhe pak të mbetem të kjo teme, që po më interesonë se si ka t'inglu të shoqënia jonë. Për çka ta të janë drejtu t'ju personalisht? Për punësim, për me bo biznes, për çka po më interesonë? Cilat janë fushat që ata kanë desht me marë informacione për te dhe ndim një të nko për të arritë synimet që ata kanë përpara? Po, njëra ndër tema cilat më informojnë është vetëbesime ose vetëvlerësime, është diçka cila ka dalem prej shumë fushave tjera për arsye se ne nuk e dim do rase, kemi ma shumë vetëbesim do rase, nuk kemi, do me thonë, individi ka nevoj me e mbajt një farë balansin se cilën fush të jetës. Gjendja financiare është diçka cila përmendet shumë në shumë prej bisedave të trajnimit të jetës, se është diçka cilën na e formojmë, na e shikojmë ato nëse na përshtatet me përvoja tona të kalume dhe me përvojën ku jemi tash, mundet me qenë mardhënja me bashkëshorte në të njëjtën ku, mundet, gjithashtu kom edhe klienta të ndryshëm cilët me ndojnë që nuk kanë arrit atë sa duhet në jetë, ose kanë nevoj ende me mësu, kanë po me ndojnë që nuk kanë ngecë me një farë mënyre, me një fushë të jetës, ka klienta cilë ndojnë me e zgjënu zonën e rahatis të ne, dhe më thonë, ka shumë është interesant se kemi njohuri, si popull, edhe në përgjithsi njerës të kanë njohuri, mirë po shumë shtirë me vendosë ato në vepër, se tash njohuri kemi prej internetit, e shënën Google dhe i këta japë një përgjigje, mirë po shumë informacionin e ki, po që shme e vendosë në aksion, në praktik, që shme e bo që me funksionu për ty. Për të parë rezultate edhe efikasitet gjatë seancave, sa loj seanca duhet për me u realizu, apo ku mund të avreshti vetën që veç po ki progres në këtë punë, sajet këshilimeve që marrë nga trajneri personal, apo trajneri jetës? Po, është, zakonisht shkojnë 10-15 seanca për mu arrit një qëllim. Qëllimi nuk mundet me u arrit nëse klienti nuk është i ka që me marrë veprem. Vendoset veprimi, data edhe ora, në momentin që kryot ajo, është në fasa e fundit, mund i të rëthon klientit me ma dërgu një mesaj që është përfundu. Mirë po vazhdojnë, se gjithë mund kemi nevoj për me ndryshu shumë me ma shumë, nëse e vrenë që një herë po jenë gjendje me ndryshu një bindje të ndën, nëse me ndryshu një karakteristik të ndën, atëherë me njerë fillon ajo ideja atjetër, okej, mu i më bodhe që ta, se me një arritje qëlimet e vrenë ose bësh ma i vedishëm sa shumë mundësi ki, si individ, jemi plët mundësi branda vetet. Po, a ju japë detyra shtëpije me realizu? Kemi shumë dhe detyrat shtëpis. Zakonisht njën pytje për klientin, cilët a i duhet mi bu kur është i gatë shumë i bu, po detyrat e shtëpis njën pjesë e seancës gjithashto. Se të bësë për ata persona që janë dembele, dhe ndoshta nësajt dembelis nuk arin një qka për me realizu, dhe përse nështa kapacitet e kështo, po. E kjo, me të tyra shpije, mundet me u përmisu. Po. Oke, mi mos një fushë shumë interesante, po, tash po më interesonë në ditë të te, qëka ju ka shtu juve personalisht që të mirënemi, që të mirënemi life coach? Qëka ka qenaj momenti që, unë përdu me bo që të punë? Po, unë e kom përfundu psikologi në fakultetin e Universitetin e Prishtinës. Pas asaj kom punu një vjet deri në 2 vjet në shkollën amerikane të Kosovës, edhe pas asaj kom has papritur online në life coach trainings. Edhe njerë me ndova të asho është veç kurs nuk ja vlenë, mirë po pas taj e gjitha shkollën në Londër, në Noble Manhattan UK, e cila e pat mundësin për me ma ofru një vit plot akademik,
tuk e arsimu prej shpis, dhe më dhe nuk kom pas nevoj me shku konstant në lundër, mirë po me antë ligjeratave online, testeve online, provimeve, cilat gjitha këtu e mbun në njërë elektronike online. Edhe një të ngu mu për 7 orari, edhe thash, ok, po, mu i me provu që to, edhe u pranuva, në fillim nuk e kom pas ideja së në qëka është, mu do ke diqka interesant. Po, mu i mu marrë. Ashtu e ja kom fillu, është shumë interesant, po veç ta kom ide. Mirë po pasasaj të mësu, të e po, të e vritë, sa i mirë është edhe sa mirë, po ndina onet, që po mui me trajnua dhe vetën edhe, po mui me trajnua dhe tjertë, me një farë njëre ma ka atë ma specifike ato që ka unë e du me bo njëtë, ka që në gjithë mund me ndimu të tjera. Edhe tu ka lidhë pak me fushën e psikologjisa? Edhe mu ka lidhë shumë me fushën e psikologjisë, një të nko edhe një të nko, e kisha certifikatën e jogës, cilë në komua në vitin 2014, po nuk e kisha shrydzu, edhe se isha mui me bu diqka cilat një të nko, edhe mui me u knoqënë, po dhe një të nko mui me ndimu tjerve, edhe gjithë jemi ma t'lumë tonë. Që a inkorporon të trija këtu fusha me zvete në realizimin e seancave që kemi klientet edhe jogën edhe psikologjin në një performe edhe life coaching edhe meditimin, zakonisht japën në varët ashtë prej kërkesës së individet, personet, mirë po japit të gjitha këtu gjitha këto servise me një farmë një. Po, por jo do mësë doshmërish, duhet tjetë një psikologe për të marrë me life coach? Jo, nuk ka nevoj. Ka trajnerët e mi tjetës kanë qenë shumë sukses shumë fushat e tëre të marketingot, financave, kompani sigurimeve, edhe kanë arrit me u bu life coach. Një profesori cili ka ligjeru të une, ka qenë një ndër pronuat e një ndër kompanive ma të fortat sigurimeve në Britaninë e Madhe. Edhe kalion biznesin e vetë për me umar me trajnim tjetës, ndërsa ta është biznesin e vetë e u dhejqë gruaja e ti, ndërsa këmë mirët me trajnim tjetës edhe me edukim. Që do të thotë në përvendit të zhvilluar është në trend e siper life coach? Po, është në trend e siper. Funksionon shumë mirë. Funksionon edhe shumë mirë edhe ka rezultatet shpeta dhe zakonisht biznismen të mdhaj cilët kanë kompani të mdhaja. është në unim prej life coaching Tony Robbins. I kam bi 2000-3000 veta me një orë të ligjeratës ti që sërëna e mbanë, është diqka që njerës të kam vrit fuqin e ti, fuqin e life coaching edhe jënë të gatë shumë e ardhë dhe me ndryshu. Është diqka e madhe. Edhe po më vjenë mirë që e ke siel të frime dhe të tjene në Kosovë, edhe uroj që gjithë shka të shkoj mirë, edhe njerëzit për mes të jetarin të realizojnë në ndrat e tyra që ndoshta përshka këtë mos vetbesimit ngellen mrapa për disa hapa e kështu me radhë. Një rasti mirë që ju është të fru, me intereson të di po tek trinjeta po marrin informacione për këtë fush për teja, po interesohen se të nështë aty është edhe dilema tek teenagerët apo adolescentet në fakt që ka nevoj për me i kanalizu idete tyra. Shumë pyetje e qëllume edhe komendoj shumë pyetje e qëllume për arsye që mendoj që life coach ose trajnimi jetës si lëndë ishtë do është me u futën në shkolla. është diqka që ndështë une ta kësha pas mundësi në shkollën në shkollë të mesme, gjatë shkollës mesme me pas si lëndë, kishtë qenë shumë ma letë për mu me u qasë edhe me bu ma shumë përvoj edhe njëtë në ku me zbulu ma shumë për vetën shumë ma herët. Se të na zakonisht të ne i gjerë të adoleshin, ta te kanë shumë shtinë me di qka dojnë me bu, qka dojnë me mua në fakultet, cëllë jo profesion jam, ose vendusin me pauzu një vjetë që nuk ka asë gjithë keqër, zgjidhje komplete të në mirë, po një të në ku mund, ka shumë mundësi të një individ me zgjidhë një sen që aj mundët me bu dhe me undi mirë për ato. Apo të mirë, dikush që e zbulon talentin e tyre që prej në shkollë me i orientu, se ka shumë prej atyre që nuk e din fakt që ka dojnë me bo, edhe ndështë ta kanë talent për diqka, po që sështë arrit me u zbulu, edhe jo letë se cili mund vendosë për vete, edhe në merë këshila nga të tjeret, në rastin e til një life, në qofë se do tjetë një trainer life coach, do t'i orienton të shumirë. Po ta është një rast që në qofë se nuk ofrota, ajo në shkolla është një moza. Po është një moza që e ofron. Mimoz, faleminderit shumë për këto informacione. Ishte kënaqësi që ju patëm këtu në studio, edhe pse jo me majtë dhe në i seancë. Jo, disa. Faleminderit shumë për ftesën. Ka që kishim, saj përket kësaj teme, biseduam për Life Coach, është një degere, cila për funksionan tash për mes Mimoza i Merit edhe të ne në Prishtinë, gjithë ju që jeni të interesuar që transferoni nga gjendje dëshprimit në gjendjen tuaj, në gjendje inspirimi, mund të aplikoni seanca nga Life Coach. Kjo është ideja, çfarë bëhet për mes kësaj metode.